e trishtushme është ajo botë në cilën plagët dhëmbin pranë ikilasit. Sikur njerëzit të jarën në dëshira do të jetonin pa dhimbje, por me që erdhëm në botë për të dëshiruar, atëherë edhe dhimbje tona vazhdojnë për plasën brenda nesh. Edhe pse ato ndryshojnë nga njëra tjetra, ashtu siç ndryshojnë edhe dëshirat. Malli na ka marrë për zëllin tuaj, në cilin dëshmuar se kush ka frikë të vuaj, vuan nga frika. Malli na ka marrë për jetjet e juaja, me cilat dëshmuar se nuk është koha ajo që kalon, por jemi ne. E kërkojmë shikimin tuaj, me cilin dëshmuar se kush dëshiron ti njërë të tjerët për nëse ta njërë vetën, është i përcaktuar të mos e shoh as vetën, as të tjerët. I kërkojmë duart e juaja t'i shtrëngojmë edhe një herë, që mos t'i harrojmë, se nëse keqja nuk ndalohet me dorë, mund të ndalohet me fjalë dhe zemër. Por në mungesë të parës, dy të fundit nuk mjaftojnë që jemi kërkues të drejtë të duarve tua. Nërmet mendjes i shfaqim edhe dhimbjet të zemrës, por çe do që nuk na dha mendja, por zemrën. Duke hedhur shkronjat në letër, ndjej se më mungon fuqia fjalëve, kur shkruaj për ata që dëshmuan se jeta nuk matet me ditë, por me vepra. Dhe pastaj s'mund mbetet mall për asgjë në botë, veç bukurisa mshushme të vdekjes. Sikur mos ishte vdekja kaq e bukur, a do të përjetësoheshit blerim, lulxim, tehrame, bekim. Në pamundësi të takojeni, keni shumë të fala nga shokët, që s'ka në rrua sa dhe u tyre ishte para sa të ishin të dhejot. Keni shumë të fala nga ta që s'ka në rruar se buke ndarë ka pasur shien më të mirë. Shumë të fala dëshmorëve nga toka që është mbushur me shumë plisa, që zbukurojnë kokat dhe pa kokat që zbukurojnë plisa. Ata që një mendësisht e vën vetën e tyre në rrezik për atë dhejot. Nuk e vën atë dhejot në rrezik për vetën e tyre, sepse ata e dinë dhe kujt janë dhe kujt do t'i kthehen. Duke menduar në këtë kthim, më duhet pa dashje të palos këtë letër të pambaruar, dhe që udhëroj të gjithë atyre që janë përmallur për ju, që në flisni nga përjetësia. Ndoshta do takojmë një korrik tjetër o vëllezër, kur dhimbjet tona do t'jen kthyer në gëzime. Më falni që letrën e përmbylla. Gjerim, lulëzim, beram e bekim.